Ministria e Brendshme është rrequr nga përgjimet e policisë, të cilat u kërkuan që të kryeshin pa marrë leje nga prokurori. Në Komisionin e Sigurisë, vetë ministri tha se kishte patur një keqkuptim dhe se termi përgjim është zëvendësuar me mbikëqyrjen. Në thelbe janë bërë ndryshime sa i përket terminologjisë, parasysh se pati disa keqkuptime, parasysh se shumë veta e keqkuptuan, sikur bëhej fjalë për ndërhyrjen e për një ndërhyrje në ligjin e përgjimeve dhe për dhënje atributesh ose kompetencash policisë për të kryer përgjim. Gjë ka ndryshuar, është rishikuar terminologjia duke zëvendësuar pra fjalën përgjim ambiental me mbikëqyrje. Lesha i shtoi se këto mbikëqyrje do të bëhen me miratimin e prokurorisë së përgjithshme dhe SPAK. Është vendosur dhe kushtet e kontrollit tyre. Dhe në pikën 2 të nenit është thënë që kushtet, rregullat, procedurat, afatet që zbatohen për përdorimin e masave të veçanta, përcaktohen zim të përbashkët, të ministrit përgjegjës për rendin e sigurinë publike, të prokurorit përgjithshëm dhe drejtuesit të prokurisë posaçme. Projekt ligju u miratua në parim në Komisionin e Sigurisë. Reflektimi i Ministrisë së Brendshme erdhi pas kritikave të ashpra të prokurorisë së përgjithshme, SPAK dhe Komitetit Shqiptar të Helsinkit, të cilët e konsideruan përgjimin e policisë pa leje si një nismë ligjore të rrezikshme dhe antikushtetuese.